Në kim të drejt për drejt me Ervin Bushatin, kryetarin e Partisë Socialiste për Tiranës, një nga drejtuesit e fushatës për qarkun e Tiranës. Zoti Bushati, më mbrëma. Më mbrëma, falenderit për ftesën. Dëgjoj shumë dobët, më sakt, ju dëgjoj shumë largë. Nuk e di... Më mbrëma, Zoti Bushati, po, ju ndjek dhe ju dëgjoj shumë mirë tashmë. Zoti Bushati, keni zhvilluar një fushat të gjerë, cep më cep Tiranës, duke qenë edhe sekretari i Partisë Socialiste për Tiranën. Jemi në ditën dhe ndoshta në orët e fundit të kësaj fushate. Pritshmërit tuaja për 25 prillin si forcë politike në qarkun e Tiranës. Pyetja është drejt për drejt. Unë mendoj që qytetarët e Tiranës do të dinë të bëjnë dallimin ndërmjet një force që ofron më të mirë, një force pozitive, një force të përkujdesur siç është Partia Socialiste dhe ka treguar që punon me zemër, dhe mendoj që kontrasti ndërmjet forcave politike apo ofertave elektorale tashmë është i dukshëm. Mendoj që Partia Socialiste do vlerësohet nga qytetarët dhe ne do marrim më shumë se 19 mandate në Tiranë. Pra synoni më shumë se sa 19 mandate, unë do t'ju jap fjalën dy kolegëve të mi për t'ju bërë nga një pyetje për të konkluduar këtë fushat elektorale edhe për Partinë Socialiste. Me dini? Zoti Bushati, përshëndetje, mirë mbrëma. Përshëndetje. Unë e kuptoj shumë mirë që sigurisht ju jeni përfaqësuesi Partisë Socialiste, drejtuesi i politikës qarkut për Tiranën, edhe prisni që të fitonin datën 25 prill. Pas në lojë dyshimi, por si shikoni 25 prillin në kuadrë të incidenteve të mundshme? Sepse ajo që ne po shikojmë në këto momente është realisht një situatë e cila ka shumë tension, ka shumë incidente, dhe nuk e di se si ju e gjykoni, do me thëna, a mund të percepitojnë këto ngjarje edhe më shumë, apo si thuash forcat e rendit, partitë politike po japin mesazhet e duhura që kjo gjë të ndalet? Përndejt për pyetjen, në fakt ka qenë një fushat e qetë, ka qenë një fushat e gjatë, edhe ju keni qenë vëzhgues të saj, ne kemi muaj që jemi pranë qytetarëve, me strukturat tona, dhe deri më sot diçka ka shkuar mirë, duke hequr disa incidente të provokuar dhe të inskenuar, mendoj unë, ndonjëherë dhe në mënyrë tragjike, nga opozita e cila po përgatitet për të mbushur dosjet e humbjes, pra prokrijon alibin pse do humb bazë 25 prillit. Pra, përveç rastit të Elbasanit, i cili ishte një rast tragjik, ishte një ekzekutim politik ku Partia Demokratike mori përsipër policin, prokurorin, gjykatën dhe ekzekutorin, e vetmja parti politike e armatosur në Europë që nga viti 1925 SS-ët e Hitlerit kanë qënë të armatosur si forcë politike, ndoshta mund tjetë Hamasi dhe Hezbollahu, dhe përmendimin tim është një forcë politike që me të drejt ka qënë shumë pranë të quajtur të forcë terroriste edhe nga Departamenti Shtetit me ato episodet e Molotovit. Shpresoj që të rrasim mendjes dhe me sa duket po përpiqet të distancohen, ndonë se e pranon që ka ngritur një trup paramilitare në një vënd në NATO, ka thyrë kushtetutën, ka thyrë ligjin, ka thyrë rregullat bazë demokracisë, dhe mendoj që të gjitha këto incidente të provokuara prej tyre janë alibia e humbjes së 25 prillit. E dinë sondazhet e thonë kështu, janë në vazhdimësi sondazhet që tregojnë që Partia Socialiste e fiton bindshëm, nuk është misioni pamundur, e kemi bërë në 2017, do ta përsërisim prapë, sepse kemi qenë më pranë qytetarëve, ndërkohë që ata kanë 2 vite që janë jashtë sistemit. Zoti Bushati, faleminderit. Faleminderit, në fakt kisha edhe një pyetje pasuese të kësaj që sapo folëm edhe atë që ju that. Ndërkaq ju po thoni që Partia Demokratike ka ngritur këto grupe paramilitare siç e quajtët ju edhe i krahasuat edhe me disa. Jo, ata nuk e them unë. Jo, në rregull. Në rregull, patjetër. Edhe i krahasuat edhe me grupe terroriste. Por a ka grupe të tilla të ngritura në Tiranë, në djenin tuaj, sepse ju jeni kryetari i Partisë Socialiste në Tiranë, dhe çfarë rrezikon pasja këtyre në rast se ka? I Partisë Socialiste, më falni, i lapsus. A ka grupet Partisë Demokratike? Pa tjetër. A ka grupet... A keni informacion ju, Zoti Bushati, që mund të ekzistojnë këto grupe edhe për Tiranën? Nuk mendoj që ka, do t'ishte tërësisht e papërgjeshme në kryeqendrën e Shqipërisë, me më shumë se 1 milion banorë,
dhe besoj që duhet të tërhiqur patjetër Partia Demokratike, domethënë do të rrisë të dëshpëruar që të kalonte në një format ushtarak, sepse mesazhi që jepet apo ky është preludi i 27 martit, me 27 prillit, me 27 prill Partia Demokratike armatos trupat edhe pastaj thotë që unë do ta marr me revolucion njësoj si bolshevikët e armatosur edhe. Dakor. Futet pastaj dhe beson në demokraci, nuk besoj. Por nuk jam unë nuk jam shërbimi informativ shtetëror që të kem informata të tilla, por më duket tërësisht jo logjike dhe unë jam një njeri orientuar nga logjika, nuk besoj që të jenë kaq të dëshpëruar. Dakor, zoti Bregu, ka një pyetje të radhës zoti Bushati ka një pyetje të radhës zoti Bregu. Përshëndetje. Po, po, për këtë jam. Përshëndetje. Unë e kam ndjekur fushatën dhe të partive politike dhe juve si parti politike jeni orientuar në dy linja në analizën time. Linja e parë është sulmi ndaj kundërshtarit dhe linja e dytë, po themi, janë disa premtime për katërvjeçarin e ardhshëm. Por në një monitorim që unë i kam bërë faqeve zyrtare të partive politike PS, PD, LSI, më rezulton që Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim i kanë publikuar në faqet e tyre online programet politike për 4 vitet e ardhshme, ndërsa Partia Socialiste nuk e ka publikuar. Ke një koment për këtë? Faleminderit, në fakt kemi probleme me lidhjen drejt për drejt. Zoti Bushati, edhe një herë ju lutem. Po, më dëgjoni? Dëgjoni? Po. Po tani ju dëgjoj. Unë nuk e di çfarë rezonon. Unë nuk e di se çfarë rezonon me ju më shumë nga mesazhet e Partisë Socialiste. Unë di që Partia Socialiste ka muaj që jo vetëm flet, por është angazhuar në një përgjegjësi të trefishtë si partia politika më e madhe në vend, si majoranta që ka të bëjë me punë të përditshme dhe me sfidën e tretë që ka të bëjë me pandeminë dhe me tërmetin. Ka vazhduar vaksinimin në masë dhe sot Shqipëria është një nga vendet me numrat e vaksinimit për frymë më të larta në Europë dhe duhet ta pranojmë. Po, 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 pse nuk e bëni publik programin tuaj? Kjo është pyetja. Ne programin po e zbatojmë, zotëri, pra ne çdo akt që miratojmë, kuvendi vazhdon punë, ne kemi mbledhje komisioni, nuk e di ai keni parë, kemi seanca ku miratojmë ligje, kemi vendimet qeverisë, kemi ndryshime të mëdhaja për sa i përket normës së taksimit për bizneset e vogla, pagës minimale për qytetarët dhe një sër vendime të tjera për të hapur ekonominë. Të gjitha këto janë pjesë e programit tonë dhe ne do të ishte cinike që të premtonim dhe të prisim ta zbatonim mbas 25 prillit programin nëse mendojmë që duhet ta kishim bërë që vitin e kaluar me 1 janar apo si kemi vazhduar ta bëjmë. Okej. Okay. Ndërkohë që programi ynë ndërkohë është i jetueshëm, është i gjallë, është i prekshëm, nuk është 3D, edhe po ti thash do thoshi është 3D, është inauguruar aeroporti i Kuksit, janë inauguruar një sër punimesh spitali. Okej, okay, zoti Bushati, faleminderit sepse ju e dini shumë mirë se koha në dispozicion nuk është shumë e gjatë dhe sidomos kur është komunikimi në Skype. Unë falenderoj dhe të uroj suksese me 25 prill. Faleminderit ju, ishte kënaqësi. Faleminderit.